Po e kemi këtë lidhje sot bashk për ta konfirmuar dhe njëherë? Sot ju thëmë mirë mëngjesi nga Mekka e bekuar nga në Arabinë Saudite. Mrekulli. Ne ndërko nga ka kuriozuar shumë gjithë këto ditë në bicikletë për të shkuar deri në Mekë. Si ka qënë si udhëtim? Si udhëtim, ishte shumë i kilometre gjatë udhëtimit, kam kaluar shumë mirë, me gjithë se normal se ka pas edhe sfida të rënda, ka pas vështirësi, edhe duke qeni përgatitur për këtë mirë, po ajo ishte e tëra që do t'i kaloj ato sfida për të arrit deri këto. Qemran, nuk të shofaj të lodhur, si ishim këto 21 dit, u stërvitën do pak, apo kishe bërë pak para përgatitje që t'ishe në formë? Pa tjetër se më mështë shumë para përgatitje për këtë udhëtim gjatë, se për ta marrë një udhëtim gjatë të tillë me 1000 kilometra, u deshke shumë përgatitje fizike, përveç asaj fizike edhe psiqike, shumë e rëndësishme edhe psiqike, se është një udhëtim i gjatë dhe sfidat janë të një pas njëshme, edhe nuk mund t'i paramendosh se çfarë të dalin, edhe gjithëherë kam qeni përgatitur se diçka do të më ndelë që nuk e kam mendu, mirë po falë Zotit që më ndihmoj edhe gjithë shka ka shku në regull, edhe ato sfida që janë kënë të randa.